Gjykata Lanë Burg pa afat tre efektivët e komisariatit të Kavajës të cilët kishin për detyrë mbikëqyrjen e Ilvi Metës, 31 vjeçari që vrau vetën në ambientet e paraburgimit. Mbi të arrestuarit rëndon akuza e shpërdorimit të detyrës. Organi i akuzës kërkoi masën e sigurimit të arrest me burg, gjë që u pranua nga trupi gjykues. Të akuzuarit janë Bexhet Berberi e Rushit Kola me detyrë secili inspektor, si dhe Petrit Brahimaj, nën komisar. Berberi dhe Kola kanë qenë policroje tek dhoma e paraburgimit ku i riu kreu vetvrasjen. Për ngjarjen reaguan edhe familjarët e viktimës, të cilët akuzuan policin për dhunë, duke hedhur poshtë pistën që 31 vjeçari t'i ketë dhënë fundjetës. Ilvi Meta vrau veten këtë të mërkur brenda dhomës së ndalimit në komisariatin e Kavajës, duke lënë mister shkakun e këtij veprimi. Ai u arrestua me urdhër të gjykatës për një vjedhje të ndodhur më 2 prill në një banesë në Kavaj. Që nga viti 2014, 31 vjeçari ishte shoqëruar 18 herë dhe dënuar 3 herë për të njëjtën vepër penale.